Falënderimi dhe lavdimi I takon vetëm Allahu xhalla shanuhu, vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë, ndërsa selamet dhe salavatet më të përzemërta ja dërgojmë Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, familjes së Tij të ndershme, shokëve të Tij fisnik dhe të gjithë atyre të cilët ndjekin rrugën e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtar, pasi që gjendemi në muajin e bekuar të Ramazanit, në këtë muaj të ibadetit, të solidaritetit e të ushqimit shpirtëror, shfrytëzoj këtë rast që t'ju uroj këtë muaj të bekuar e të lut Allahun xhalla shanuhu që t'i pranoj të gjitha veprat e mira që I bëjmë për hir të Allahut xhalla shanuhu. Muaj Ramazanit është muaj mundësive të shumta. Prej mundësive të muajit të Ramazanit është që ne t'i rifreskojmë virtytet e larta të moralit, virtyte këto në të cilat na thrasin ajetet e Kuranit e na thrasin hadithet e pejgamberit alayhi salam. Kemi shumë ajete kuranore dhe hadithe të cilat thrasin që ne besimtarët njëri me tjetrin të jemi vëllezër, të duam njëri tjetrin, të respektojmë njëri tjetrin e mos ja kthejmë shpinën njëri tjetrit. Në mesin e këtyre ajeteve kuranore do të kisha veçuar ajetin kuranor ku Allahu xhalla shanuhu thot: "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm", o ju të cilët keni besuar, largohuni nga dyshimet e shumta, me që disa prej dyshimeve janë mëkat. Ndërsa pejgamberi alayhi salam në një hadith thot: ruhuni nga paragjykimi, sepse paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. Në këtë ajet kuranor dhe në këtë hadith të pejgamberit alayhi salam është për qëllim që besimtari musliman e ka të ndaluar që fjalët jo të mira që dëgjon për ndonjërin prej vëllezërve të tij musliman e ka të ndaluar që t'i marrë si të vërteta. Gjithashtu edhe mendimet që I vijnë besimtarit musliman, që janë mendime jo të mira për ndonjërin prej vëllezërve të tij musliman, e ka të ndaluar që t'i marrë si të vërteta. Ndërsa vetëm thjesht qarkullimi I mendimit jo të mirë në zemrën e besimtarit, pa mos e marrë si të vërtet, kjo nuk konsiderohet mëkat, për faktin se Allahu xhalla shanuhu nuk na ngarkon neve me gjëra të cilat nuk janë në fuqinë tonë, sepse ne nuk mund të ndalim ecurinë e mendimeve, ne vetëm mund të ndalim që të mos u besojmë atyre mendimeve jo të mira të cilat na vijnë për vëllezërit tonë musliman. Pejgamberi alayhi salam, që u dërgua mëshirë për mbar botrat, në hadithin që përmendëm, kërkon prej nesh që ne t'i ruajmë zemrat tona, ta ruajmë intelektin ton dhe t'i ruajmë mendimet tona nga copzat e informacioneve të reme dhe të gabuara. Kërkon prej nesh që të kemi një shoqëri shembullore, e cila ndjek vetëm të vërtetën dhe mbështetet në dije të saktë dhe në dije të sigurt. Thot Allahu xhalla shanuhu: "Dhe mos hulumtoni për të zbuluar të metat e njëri tjetrit dhe mos përgojoni njëri tjetrin." Nga kjo që u tha, ne kuptojmë se besimtari musliman e ka të ndaluar që të largohet nga mendimi I mirë derisa nuk është vërtetuar e kundërta e tij. Gjithnjë besimtari duhet të urojë të mirën dhe t'i interpretoj ngjarjet për mirë dhe të mos ketë paragjykime ndaj ngjarjeve dhe ndaj njerëzve. Ky është boshti kryesor përmes së cilit në Islam mbrohet jeta, mbrohet nderi dhe mbrohet dinjiteti I individëve në shoqërinë islame. Në fund të fundit themi që më mirë është që besimtari të gaboj kur mendon mirë, sesa ta ketë të saktë kur ka paragjykuar dikë, sepse në qoftë se ka menduar mirë dhe ka gabuar nuk do të merret në llogari, e në qoftë se ka paragjykuar edhe në qoftë se ka pasur të saktë, do të merret në llogari vetëm për paragjykimin që ka bërë. Është e vërtetuar në historinë islame që në vitin e 5 të Hijretit, kur pejgamberi alayhi salam kthehej nga një ekspeditë ushtarake, u hodh një shpifje ndaj nënës së besimtarve, ndaj Aishës radiallahu anha. Kjo s'ka dyshim që ishte një sprove e madhe për të gjithë ata të cilët jetuan në atë kohë. Ishte një sprove e madhe për të gjithë njerëzit që I dëgjuan ato fjalë. Ishte një sprove e madhe për pejgamberin alayhi salam dhe për nënën e besimtarve, për Aishën radiallahu anha. Të gjithë besimtarët ishin të urdhëruar që të ushqejnë mendim të mirë për nënën e besimtarve, të kultivojnë të mirën për nënën e besimtarve, mirë po për fat të keq, pati njerëz të cilët anuan ka e keqja apo menduan atë që nuk duhej ta mendojnë besimtarët musliman. Rast që vlen të përmendet në këtë ndodhi është biseda e Ebu Ejub el-Ansariut radiallahu anhu dhe gruas së tij radiallahu anha. I tha gruaja e tij:
a ke dëgjuar se çfarë flitet kundër Aishes? Ai tha, po kam dëgjuar, dhe ata janë të gjitha gënjeshtra dhe janë të gjitha shpifje. Pastaj e pyeti gruan e tij duke i thënë, a bën ti një vepër të tillë kaq të keqe? A mund ta bësh ti? Ai u përgjigj duke thënë, jo vallahi, unë asnjëherë nuk mund të bëj një vepër të tillë. E ja ktheu burri i saj, ky sahabi i madh, Ebu Ejub el-Ansariu radiallahu anhu, dhe i tha, vallahi, Aisha është edhe më e mirë se ti dhe ajo kur nuk bën një vepër të tillë. Andaj ne e gjejmë që në mesin e 10 ajeteve kuranore, njëri prej ajeteve apo ajeti i ditë që çështjen e Aishes, Allahu xhelleshanuhu në atë ajet thot, përse besimtarët dhe besimtaret kur e dëgjuan atë nuk thanë se nuk menduan të mirën si për veten e tyre dhe të thonin kjo është një shpifje e qartë. Mendohet se me këtë ajet kuranor është për qëllim familja e këtij sahabiu të ndershëm. Andaj ky ajet i Kuranit neve sot na thot, të nderuar besimtar, kur tu vin fjalë jo të mira për ndonjërin në shoqërinë islame, kur tu vin mendime jo të mira për ndonjërin në shoqërinë islame, mendoni veten tuaj tek ata njerëz për të cilën thuhet këto fjalë. Në qoftë se ju nuk mund t'i bëni ato vepra, largoni mendimet tuaja për keq për të tjerët dhe mendoni mirë për njëri tjetrin. Të nderuar besimtar, në hadithin që përmendëm në fillim, e përfundon pejgamberi alayhis salam duke thënë, o robër të Allahut, bëhuni vlezër siç ju ka urdhëruar Allahu. Dijeni të nderuar vlezër dhe motra, se hapi i parë i kësaj vllazërie bëhet përmes mendimit të mirë për njëri tjetrin dhe të largojmë mendimin e keq për njëri tjetrin. Duke u bazuar edhe në hadithe të tjera, themi që ne e kemi obligim që të mendojmë mirë, e kemi fars që të mendojmë mirë për të gjithë ata të cilët shqiptojnë shahadetin, për të gjithë ata të cilët i thonë vetes musliman, ne e kemi obligim që të mendojmë mirë për ta. Mirë, po do të kisha veçuar që mendimi i mirë veçanërisht duhet për brenda familjes, që bashkëshorti të mendojë mirë për bashkëshorten e tij dhe kundërta edhe bashkëshortja të mendojë mirë për bashkëshortin e saj. Të nderuar vëllezër dhe motra, në qoftë se ju vjen ndonjë dyshim në jetën tuaj familjare, dijeni se burimi i këtij dyshimi është tek shejtani. Ai sjell këto paragjykime, ai sjell këto mendime jo të mira, se përmes tyre ka arritur që t'i ndajë shumë çifte islame, të shkatrojë familjen islame, pastaj të shkatrojë edhe shoqërinë islame. Derisa nuk ka fakte të qarta, derisa nuk ka dëshmitar, dije se paragjykimi është gënjeshtra më e madhe, ashtu siç tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ruhuni nga paragjykimi, sepse paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. E dikush mund të parashtroj pyetje të thotë, e si të shpëtojmë nga mendimet jo të mira, si të shpëtojmë nga paragjykime? Për këtë fillimisht themi, është të vërtetuar se burimi i mendimeve jo të mira është shejtani, që shejtani pret çdo moment që të hedh dyshim në zemrat tona për njëri tjetrin. Pasi kjo u vërtetua, atëherë thonë dietarët, sa herë që të vijë ndonjë mendim jo i mirë, apo të vijë ndonjë fjalë jo e mirë për dikënd nga vëllezërit musliman apo nga motrat muslimane, sa herë që të ndodh dhe të vijë këto mendime, ti shtoj duat ndaj Allahu xhelleshanuhu për atë person që të kanë ardhur këto mendime apo të kanë ardhur këto fjalë. Lutë Allahun xhelleshanuhu që ta fal, ta mëshiron atë person, t'i jap të mira në këtë botë, e t'i jap të mira në botën tjetër, ta gradoj me xhenetet e tij. Thuan dietarët, veprohet në këtë formë për faktin se shejtani zemrohet dhe do të ketë frikë që më në zemrën tënde të sjell mendime jo të mira për vëllezërit dhe për motrat në fenë islame. Muaji Ramazanit, ashtu siç tham, është muaj i volitshëm që ne të kthehemi dhe të rifreskojmë virtytet e larta të moralit. Lut Allahun xhelleshanuhu që të gjithëve të na falë dhe të na mëshiron. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah.